kur gjendemi përpara kësaj situate agresioni të plastikës, të mbetjeve plastike, që është drejt për drejt ndikimi i njeriut mbi këtë situatë, duhet të vetëdijsohemi dhe duhet të angazhohemi për të ndërmarrë një ofensiv të përbashkët në nivelin qendror dhe në nivelin vendor dhe për të angazhuar sa të mundemi komunitetet, nga janë që të rrisim ndjeshmërinë ndaj këtij faktori dhe nga ana tjetër që të krijojmë kushtet për ta vënë në kontroll këtë faktor kaq të rrezikshëm dhe kaq të dëmshëm jo vetëm për këto situata, por edhe për shumë çka tjetër, sepse ajo që ndodh me plastikën, që shkon pastaj deri në det, ka dëme të pariparueshme për jetesën e detit, ka dëme të pariparueshme për cilësinë e ushqimeve tona, e të tjera, e tjera, e tjera. Kështu që duhet të bëjmë çmos për ta frenuar këtë lemeri papërgjegjshmërie qytetare të kujtdo qoftë ndër ne si popull që jeton në këtë vend dhe ndër ne si komb që këtë vend e kemi vendin e destinacionit kryesor turistik. Kjo është punë shqiptare. Ky është krim shqiptar. Nuk është një krim ku mund të vëmë gishtin për të gjetur bashkëfajtor tek turistët gjerman, apo tek turistët polak, apo tek turistët spanjoll, apo tek turistët amerikan ose australian ose japonez. Dhe për këtë duhet marrim masa të shpejta. Kjo është arsyeja pse i kam kërkuar ministrit të pushtetit vendor që të ngrejë një task force të përbashkët mes qeverisë dhe pushtetit vendor, përbërë nga disa përfaqësues kyç të qeverisë dhe disa përfaqësues nga ju, për të konceptuar një plan me 3 faza, afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë, të përbashkët, 360 gradë që nga sensibilizimi tek veprimi në shumë dimensione.